أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فالندريمت يان پر të madhin Zotati i lutemi dhe i kërkojmë që të na fali dhe të na mëshiroj, ai është më i madhi mëshirues. O Zoti, yn ty të lutemi na udhëzo dhe na oriento për tek më e mira, më e drejta në dorën tënde është udhëzimi. Dëshmojmë dhe deklarojmë se me drejt nuk ka askush që ta meritojë adhurimin përveç Teje, vetëm Ti, o Allah. Je i vetmi në krijimin tënd, i vetmi në emrat dhe cilësitë, atributet dhe i vetmi në adhurim. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari i Allahut xhaleshanu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zoti ynë, dërgoi atij salavatet edhe selamet, faljen edhe mëshirën tënde ati familjes ti, shokve ti dhe të gjithë besimtarët edhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre me përpikmëri deri në ditën e fundit. O i madhi Zot, mëshiroi edhe shihi me mirësinë tënde. Amin. Kurani famlar që zbriti Allahu xhaleshanu, që është fjala e tij pa diskutim. Endau i madhi Zot, siç tregojnë njerëzit e dishëm edhe të mençur të Islamit, endau në tre pjesë. Një pjesë e tij, një e treta e tij tregon për besimin, për tauhidin, për njëshmërinë e Allahut xhaleshanu, që është një edhe një i vetëm dhe jep argumente dhe fakte për këtë. Një e treta e tij janë ligjet edhe rregullat me të cilat njerëzit jetojnë, dhe një e treta e tij janë histori me të cilat Allahu xhaleshanu ilustron këto dy pjesët e para, pra dy të tretat e tij. Historitë të cilat e mishërojnë edhe më tepër pra fjalën e Allahut xhaleshanuhu dhe e zbresin ato në terren, e zbresin ato në praktik, që njerëzit kuptojnë edhe më mirë domethënien e saj dhe se si vihet në praktik. Histori të njerëzve të mëdhenj, historitë më të bukura me njerëzit më të mirë, që kushdo që i lexon ose i dëgjon ato, i kënaqet shpirti, i forcohet besimi, i rritet siguria tek Allahu xhaleshanu, i rritet siguria tek e vërteta dhe tek e drejta. Ato janë historitë dhe ngjarjet reale dhe emocionuese, të cilat edhe pse koha ndryshon, edhe pse rrethanat ndrojnë edhe nuk janë pa ato të njëjta siç kanë qenë, mbase në një kohë kur e keqja përhapet edhe më tepër, ose për një popull të cilin ateizmi, mosbesimi e ka lodhur shumë shpirtërisht, ato i japin shpresë, ato i japin edhe më tepër shpirt, ato e zgjerojnë krahërorin dhe e forcojnë edhe më shumë moralin edhe shpirtin e njerëzit, që njerëzit jetojnë me Allahun xhaleshanu edhe pse shumë vetë ju kanë larguar dhe i kanë kthyr shpinën, që njerëzit jetojnë për Allahun xhaleshanu edhe pse shumë vetë kanë zgjedhur që të jetojnë për djallin, për shejtanin ose për dikë tjetër, pra përveç Allahut xhaleshanu. I madhi Zot vet ai në Kur'anin famlar i drejtohet njerëzit më të mirë edhe më të sakt edhe më të përpikt edhe më të devotshëm, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, atij që shejtani nuk ka shteg që t'i bëj keq që ta cysi dhe ta nxisi për keq, dhe i thot: "Wa kullan naqussu alayka min anba'i ar-rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak." E ne thot Allahu xhaleshanu, po tregojmë ty gjithë të histori për ngjarjeve të profetëve më parshëm,
që neve të ta forcojmë edhe më tepër zemrën në të vërtetën pra në rrugën tënde o Muhammed. Pra edhe profetin alayhi salatu wassalam e forcon Allahu xhelleshanu zemrën e tij dhe shpirtin e tij me historitë edhe me ngjarjen që tregon në Kur'an. Ndërsa në një ajet tjetër thot laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Me të vërtet ka pas mësim edhe ka pas këshill për të zotët e mendjet në historitë edhe në ngjarjet e tyre që i tregon Allahu xhelleshanu. Pastaj në një vend tjetër në Kur'anin famlar të urdhëron profetin e tij dhe i thot: "Faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun." Ati jo Muhammed, tregoj ngjarjet njerëzve, tregoj ndodhitë dhe tregoj historitë bukura dhe të mrekullueshme që Allahu xhelleshanu ti tregoi ty në mënyrë që ata të mendojnë pra, që ata të logjikojnë edhe të kthehen për të kembara dhe për të kemira. Sot me lejnë Allahu Gjeleshanu kemi diçka të shkurtër që e ka të reguar profeti alayhi salatu wassalam, një ngjarje të bukur edhe të mrekullueshme, e cila është tek Imam Buhariu, pra siç tregon profeti alayhi salatu wassalam, bëhet fjalë për dy njerëz devotshëm, për dy njerëz shumë të mirë, për dy njerëz të rregullt, të cilët kanë jetuar shumë kohë më parë në një popull i cili ishte prej Beni Israilve, pra tek populli hebre, në një qytet që ishte po pra buz detit dhe një anë e tij ishte nga një krah i detit, ndërsa ana tjetër ishte nga krahu tjetër i detit. E Allahu xhelle xhelaluhu i jep shembujt edhe i tregon profetit alayhi salatu wassalam këtë histori dhe këtë ngjarje që njerëzit pra të marrin mësime dhe të marrin këshill. Thot profeti alayhi salatu wassalam, thot vjen thot një person tek një shok ose tek një mik ose tek një person tjetër pra, i cili ishte në anën tjetër të detit dhe ju deshën lek borxh, që të merrte borxh. Neve jetojmë vetë, ka momente që jemi vështirë, ka momente që kemi nevojë. E Allahu xhelleshanuhu e ka ndaluar kamatën, por ka lejuar borxhin që neve të ndihmojmë njëri tjetrin me sa të kemi mundësi. E Zoti i ndihmon edhe i jep shumë shpërblim atij që i jep borxh vllajit tij që dalin nga situatat e vështira edhe nga situatat ose hallet vështirësit që mund të ketë për momentin. Prandaj e ligjëroi edhe borxhin dhe tha qartazi siç thot profeti alayhi salatu selam në shumë hadithe se shpërblimi atij që jep hua vllai i tij është shumë i madh tek Allahu xhelle xhelaluhu. Atëherë i kërkon edhe i thot më duhet një borxh. Borxhi nuk ishte as 20.000 lekë të vjetra, as 100.000 lekë të vjetra, as 2 milion lekë të vjetra, po ishte 1.000 dinar floriri, që po ti konvertosh me vlerën tonë sot, janë 200.000 ose 250.000 dolar, pra 250 milion lekë të vjetra shqiptare. Atëhere i shkon këti personi duke u dukë si njeri i devotshëm edhe i mirë. Edhe ky tjetri që po i kërkon të njeri i devotshëm edhe i mirë, edhe i thot, o vllai im i thot, më duhen thot lekët thot se këshu e kam hallin, më duhen legët, kjo sasi parash se këshu e kam halin. I thot, dakord, thot, unë po t'i japë, thot, të para, por se, thot, sil dëshmitarët, kush janë dëshmitarët që do t'i vesh t'i borgji, eja t'a vejmë borgjin pra, por duhet shkrujt borgji. E borgji në historinë islame pra, ose në trajtimin e Kur'anit, borxhi është diçka shumë e rëndësishme, edhe është diçka me të vërtetë që duhet ta kemi parasysh rregullat e tij dhe përgjegjësinë e tij dhe amanetin e tij. Vllai im, borxhi është përgjegjësi e madhe përpara Allahut xhaleshanuhu. Ne me të vërtetë themi që kush i jep borxh vllajit të tij që ta nxjerrë nga situata ka shpërblim më tek Allahu xhaleshanuhu. Po kjo nuk duhet të bëhet shkak që neve të abuzojmë njëri tjetrin, ose neve të hajmë pasurinë e tjetrit padrejtisht, ose neve të marrim borxh dhe pastaj nuk e kthejmë borxhin dhe nuk e çajmë kokën fare për amanetin edhe për përgjegjësinë që kemi përpara Allahut xhaleshanuhu. A e dinti vllai im edhe motra ime se njeriu nëse shpirtin e jep për Allahun xhaleshanuhu, i ka gradët më të larta në xhenetet e begata, përveç një mëkati ose përveç një vepre e cila nuk i falet atij edhe nëse jep shpirtin për Allahun xhaleshanuhu. Borxhi nuk falet edhe shahidit, edhe martirit që jep shpirtin për Allah nuk i falet borxhi. Imagjinoni sa i rënd është. Ndërsa profeti alayhi salatu wassalam kur falte xhenazën e dikujt, i pyeste njerëzit a ka pas ndonjë borxh ky person që ka vdek. Nëse i thonin po, atëherë thoshte kush i del garant që t'ia shlyejë borxhin. Nëse dikush i dilte garant t'ia shlyejë borxhin pa u varros akoma ende, pa u fal namazin xhenazës,
e printe namazin e xhenazes dhe ja falte xhenazen atij profeti alayhi salatu wassalam dhe bënte lutje dhe dua për të. E Allahu xhelleshanu thotë që duaja e profetit është dritë dhe shpëtim për besimtarët. E nëse nuk dilte dikush që t'ja shlyje i borxhin, që t'ja merrte garante dhe përsipër borxhin atij që kishte vdekur, edhe po largohte nga kjo botë me borxhe, profeti alayhi salatu wassalam për treguar rëndësinë edhe rrezikshmërinë e borxhit, thoshte falja një xhenazën shokut tuj dhe vetu të rrishte, nuk ja falte xhenazën atij që vdiste me borxhe, Zoti na ruaj. A din ti vllai im se në Kur'an ka 6666 ajete afro dhe janë ajete të ndryshme nga më i vogli deri tek më i gjati, dhe është një ajet i cili është një faqe në Kur'an, një faqe komplet, dhe ky pikërisht është ajeti i borxhit, ajeti më i gjati i Kur'anit është ajeti i borxhit për t'treguar Allahu xhelleshanu se haku i njerëzve shumë i rënd, se pasuria e tjetrit është shumë e rëndë ta shkelësh dhe të përfitosh pra në formë të padrejtë prej tij. Atëherë thot Allahu xhelleshanu: Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman fattubu. O ju që keni besuar, që i thoni vetes besimtar, nëse juve shkëmbeni një borxh me njëri tjetrin në një kohë të përcaktuar, për një afat përcaktuar, atëherë thot mbajini shënim dhe shkruajini atë, dhe shpjegon sa bukur duhet me shkruajt, edhe sa qartë me dëshmitarët e me të gjitha pra. E shpjegon Allahu xhelleshanuhu në surën Bekare në faqen e parafundit saj, një faqe ajet. Atëherë i thot vllai im, thot, ku janë dëshmitarët? Në një vend të huaj, çin mund të njihte ai më vonë për dëshmitar? Në një vend që s'ishte pra as banori aty vendi aty, çin mund vetë ai dëshmitar? Atëherë i thot, për Zotin, thot, dëshmitar nuk kam, thot, po unë i vej dëshmitar këti borgji, ate që është dëshmuesi më i madh Allahun xhelle xhelalu. E ky tjetri, njëri i devotshëm dhe besimtar i mirë, thot, atëherë thot, jam dakord, thot, me Allahun se dëshmitar mbi borgjin që do t'jap. I thot, më gjë, thot, një garant, kefil, më gjë një garant, thot, për borgji, kush është garant nëse ti nuk e shlyen borgjin? I thot, vallahi, i thot, nuk kam garant, thot, vetëm di me thon që hallin e kam shumë të madhë, tu nuk njof njëri, po garanti vej Allahun xhelleshanuhu. Garanti vej Allahun xhelle xhelalu, dëshmitar Allahun, garant Allahun. Atëhere po ju them diçka vlezër dhe motra, ata cilët i vejnë dëshmitar edhe garant Allahun tjetrit, ata cilët betohen për Allahun xhelleshanu në një çështje, janë dy lloj. Ose është njëri shumë i devotshëm edhe është njëri shumë i mirë, që do të mundohet për hatër të Allahut me që i voni dëshmuesin edhe dëshmitarin më të mirë kësaj çështje, edhe garantin më të mirë kësaj çështje, ose do të maj imazhin e fesë, imazhin e Allahut xhelleshanu, do të maj patjetër emrin e Zotit ta lartësoj sa më shumë edhe tjetër korrekt, ose Zot na ruaj mirë për atë cilin është mashtrues, edhe në emër të Allahut xhelleshanu do me përfitu padrejtisht edhe do me mashtru njerëzit, me përfitu nga pasuria e tyre. Zot na ruaj dhe Zot na fal, edhe kurrë Allah mos lejo edhe mos mundso të jemi prej tyre. I thot dakord, thot, merri parat edhe nisu, thot, maroje punën tate. I merë parat edhe nisët e kry halin edhe problemin e vetë që kishte. Kthehet edhe në vendin e ti, kishin lona fatin në ditën e caktume. E përpara se me marua fati, ky personi kishte grumbullu, i kishte mbledh 1.000 dinarët e floririt, 250.000 dolarët, i kishte mbledh edhe i kishte bo gati që t'ja niste vllai ti nga ana tjetër, ose shoku ti, ose miku ti, nga ana tjetër e detit. E dilte për ditë dhe shifte pra vëzhgotet e bregu detit, mos vjen do një anije që të shkoj të transportoj pra edhe të shkoj për në kraun tjetër që të dërzoj borgjin. E në momentin që afrojnë ditët, deti i trazuar dhe anijes kishte, në momentin që afrojnë ditët, atëhere mbetet edhe dita e fundit. Çfarë të bëj? Nuk ishte problemi se nuk do e late, se nuk do e shlyte borgjin. A i do është lytë e borgjën, do ishte korekt se kishte disa ditë që dilte me pa, edhe do të me shku pra për nga ana tjetër e detit tek vllai i ti, ose tek miku i ti që ti jepte borgjin. Por se problemi ishte se i kishte vonë garant Allahun,
i kishte vënë dëshmitar Allahu xhelleshanuhu. E ku do ishte pra korrektesa e tij me atë që mori përsipër, apo është puna sa të marrim punët tona dhe hallet tona? E pastaj ai i cili jep borxh ka hall, ndërsa ai i cili merr borxh nuk ka hall. Kështu thon njerëzit, se duhet gjemosh tjetrin me gjet lekët e tua pastaj. Jo vllajim, nuk është kështu. Besimtari nuk i bën këto gjëra. Atëherë në momentin që vjen dita funit, thot, po vje dhe perëndimi i diellit, do vje dhe do bie dhe dita, nuk duket asnjë anije në horizont. Çfarë bëj? Çfarë bëj? Nuk kishte mundësi, megjithatë nuk u dorzu, që më qen rregull me Allahun i boni edhe ato sebepe që kishte në dorë. Mori një trung peme, e çau me kujdes, i futi 1000 dinarët aty brenda dhe shkroi në një lëkur. Shkroi, ky është borxhi i filanit që ja kthen filanit. Në të njëjtin, pra në këtë ditë afat, pasi nuk kisha mundësi me udhëtu vetë, e bona sebeb, edhe e nisi, pra, e nisi trungun det. Nga ana tjetër, dilta i personi, edhe shifte, në ditët që kishte afrua afati, shifte se më zvite në janie, pra, që të shpresote se ishte vllai i tij besimtar me i kthy lekët, pra me i kthy shumën që i kishte marrë hua. Nuk mjaftohet me kaq borxh marrësi, por se i mbledh për sëri lekët. I mbledh për sëri lekët edhe i bo ato me vete, pra edhe niset me anijen më të parë. Në momentin më të parë që me shku tek miku i ti që ju kishe gjenë dit vështirë që me i qenë korekt, se nuk ishte i sigur ta ka arrita po s'ka arrita, jo, kjo ishte thjesht me bo diçka, pra që ke ndorë me qenë regull me Allahu Gjeleshanu, që mos përdosësh emrin e Allahut edhe mos përdorësh emrin e Allahu Gjeleshanu. Imaginoni devotshmëri në këtë njeriu, edhe sa i sakt, edhe sa ju friksote Allahu Gjeleshanu, sa që nuk e kishte problem me hum 250.000 dollar, vetëm thjesht jetë në regull me Allahu Gjeleshanu. Atë e niset edhe i shko miku ti nga ana tjetër, e detit edhe i thot, o vllajim, do të më bësh halal, thot, edhe do të më falësh për vonesën, do të më falësh për vonesën, po nuk munda të vi më parë, thot, ka marrë me anijen e parë. Kjo ishte anija parë me cilën erdha unë. I thot, ja ku i ke 1000 dinarët i kam bledh, edhe i ke këtu, thot, është haku jot, vetëm të lutem, thot, ma bo halal, thot, se nuk ishte në dorën time, po ishte nga pamundësia vonesa. I thot, ky tjetri, o vllajim, ti mduket, thot, i ke nisi herë ato lek. I ke nisi herë ato lek. I thot, po, thot, i kam nisë, thot, i herë, thot. Thot, të gdilja, thot, nga ana tjetër e detit, thot, edhe shifja, thot, se mos sillje lekët me ndonjë anije. Një ditë, thot, kur ishte dita e fundit, thot, edhe ra, dielli edhe perëndoi dhe thash, nuk erdhën më lekët, do u kthesha në shtëpi pa lek, pa shumën që më kishe marrë hua. Mbregu detit duke ecë pashtë një trungë dhe thashtë të paktën, po e marrë këtë trungë dhe ta djegë, më shkojnë menja, ta prejë dhe ta djegë pra aty në vatër, tek o gjaku im të ngrohë familjen time. E në momentin që e mora, thotë, edhe duke e qatë trungë në vatër, gjej, thotë, qesën me lekë, edhe shë letrën që ishte shkrujt. Aty dhe me thonë që e kishe dërguti. Thot, kështu që thot, nuk më ke më borç, thot, as i lek, mi ke sjell, thot, Allahu tash përbleft, sa i cili, thot, i vunet i garant, edhe i cili i vunet dëshmitar, thot, e mori përsipër me sjell, pra, amanetin ose me sjell borxhin ta deri në destinacion Allahu Gjeleshanhu. Sa njerëz ka sot që nuk janë të regullt me haqet e njerëzve. Sa njerëz ka sot që nuk janë të regullt me lekët. Sa e sa njerëz ka sot që kur ju besohet, diçka nuk janë të regullt që të shkojnë destinacion. Sa e sa njerëz ka sot pra që nuk dun me ja ditë fare për këto gjëra. Në momentin që dikujt i merë borxhë vllajim, borxhi është diçka e shenjtë, pasuria e muslimanit është e shenjtë, thot profeti alayhi salatu wassalam. Atëherë duhet me qenë korrekt, siç e more me korrektesë, ashtu duhet jesh korrekt në kthimin e ti. Në momentin që të ndodhin rrethanat edhe të ndodhin ty problemet edhe vjen se jeta ka vështirësitë e veta, nuk është problemi pse ti nuk i bone dot lekët në afat, se kshu erdhën punët, ti nuk e dash që me e vonu. Se ti ke qenë shumë i kujdesshëm që ta mbledhe shumën e caktuar dhe ta qosh tek i Zoti, pra t'ja kthesh prapë dhe t'i thush faleminderit, Allahu ta shpërbleft. Por se, kjo nuk duhet të të bojë ty që të mqifesh.
Shko takoje tjetrin dhe thuj vllajim për Zotin, edhe thuj drejtën, nëse je mundu me gjithë shpirt, vallahi jam mundu që unë me t'i bëj ty shumë mëntat edhe lekët tuaja, po kshu më erdhën gjonat, sepse mundet ndodhi kjo dhe ndodhi kjo dhe ndodhi kjo, edhe nuk pata mundësi. Të lutem mjep edhe i hera fat. E në qovë se thot profeti alayhi salatu wassalam, borxhliu thot borxhdhënësi, ja shlyn jashtyn afatin përsëri, jashtyn afatin përsëri. Nëse jashtyn dy herë afatin, tek Allahu xhelleshanu u quhet sikur këto lekë ja ka bërë sadaka, megjithëse ai prap do t'i marrë lekët. Në pamundësi për t'ja shly tjetri, nëse ti jashtyn afatin edhe një herë, atëherë Allahu xhelleshanu tek Zoti quhet sikur ti i ke dhënë sadaka këtij personi me këtë shumë që ja ke shtyr afatin. Imagjinoni çfarë mirësie edhe çfarë shpërblimi ka tek Allahu xhelleshanu. Por siç e tham, duhet që me qenë përgjeshëm për amanetet edhe për përgjësit. Allahu xhelleshanu thot në Kur'anin famlar, qad aflahal mu'minun. Me të vërtet kanë fituar lumturinë dhe kanë shpëtuar besimtarët. Kanë shpëtuar besimtarët dhe kanë fituar lumturinë sin këtë jetë ashtu edhe në jetën tjetër. Elledhine hum fi salatihim khashi'un, janë ata cilët janë të ndrojtur gjatë faljes namazit, nuk e falin mekanikisht, por mundohen që të përqendrohen namazin e tyre. Janë ata cilët bëjnë këtë dhe bëjnë këtë dhe bëjnë këtë, janë disa cilësi në fillimin e surës Mu'minun, surën e besimtarëve, ku Allahu xhelle xhelalu pastaj thot walladhina hum li amanatihim wa ahdihim raun, janë ata cilët për premtimet edhe për amanetet e tyre tregohen të kujdesshëm edhe i ruajn ato, i ruajn që mos t'i kalojnë pra dhe mos t'i thyjnë amanetet edhe premtimet, sepse të tillët thot Allahu xhelle xhanuhu ulaike humul warithun, janë trashëguesit alladhina yarithun al-firdaws hum fiha khalidun, janë ata cilët do të trashëgojnë xhenetet e Firdausit, do të jenë përjetshëm në to pra. E nëse nuk i bën këto cilësi, atëherë kush është besimi të cilin e beson? Ky është besimi për cilin neve na thot Allahu xhelleshanu në Kur'anin famlar dhe për cilin na nxit neve profeti alayhi salatu wassalam. Elus Allahu xhelleshanu të na falet, na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasuli lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jamati nderuar, profeti alayhi salatu wassalam thot, e përcjellin njeriu për botën tjetër tre gjëra: e përcjell familja e tij të afërmit, e përcjell pasuria e tij, e për cjell edhe vepra e ti, pra ajo që ka punun gjithë jetën, aj sa rojti 70 vjetë, 80 vjetë, 60 vjetë, sa rojti, gjithë vepra e ti e për cjell për në varë. Dy prej tyre kthehen, thot profeti alayhi salatu wassalam, dhe mbetet vetëm njëra. Kthehet familja, kthehet edhe pasuria. A keni pa juve në njonin me mor të afërmin e vetë me vetë aty në varë? A keni pa juve në njonin me mor pasurin e vetë me vetë në varë? Edhe me mor qa do bie do t'i boj, apo ja groposim gjithën t'ja vejmë aty t'a mori me vetë? Nuk i bo do bie asi gjo. Atje ku do të shkoj, vetëm diçka do t'i mbetet atje, dhe vetëm njëra është ajo e cila mund t'i bëj dobi: vepra e mirë. Ti je vepra që punon. Allahu xhelleshanu thot: kullu nafsin dha'iqatul maut, çdo shpirt i gjallë do ta shijojë vdekjen. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyama, e ditën që do dilni përpara Allahu xhelleshanu, juve do të merrni shpërblimet për çfarë? Për pasurinë tuaj, për familjen tuaj, për të afërmit tuaj, për shoqërinë, për veprat e juaja që keni punuar, thot Allahu xhelleshanu. Pra ti je vepra jote. Ti je vepra jote. Vepra jote është ajo që ngelet. Nëse do të punosh mirë, do të ngjelesh mirë tek Allahu xhelleshanu. E nëse do të punosh keq, do të ngjelesh keq. Unë po lexoja historinë dhe po e përgatisja sot për xhuma, dhe po mendoja me veten time, dy njerëz individ, nuk i njeh kush se kush janë, as emri i tyre nuk përmendet. Anonim, megjithatë historia e tyre tregohet, nuk e kanë bërë këtë histori, as më u tregu më mrapa, edhe as më ngel emri i tyre më mrapa. Megjithatë Allahu xhelleshanu ja la këtë vepër, edhe neve sot e tregojmë dhe kënaqemi dhe rrisim besimin ton, edhe rrisim moralin ton, rrisim pra sigurinë tek Allahu xhelleshanu me tilla vepra. A ka kush bën një vepër të mirë ta lej për Allahun xhelleshanu? A ka kush bën një gjë të bukur edhe të mirë edhe të kujdeset për të, që
ta ketë pastër dhe depozit e ki madhi Zot. Allahu Gjelle Gjelalu e pret me djathën e ti, thot profeti alejhi salatu e selam, ate që juve boni për Allahu Gjelle Shanu dhe shumë fishon e shumë fishon e shumë fishon, deri sa kur dalësh para Allahu Gjelle Shanu dhe quditesh, se sa shumë e ka rritë Allahu Gjelle Gjelalu shpërblimin asaj vepre që ti bën për Zotin. Kemi nevoj për shembuj të mirë, kemi nevoj që neve të lejmë tradita të mira, kemi nevoj që neve të japim nxitje dhe indicje të mira për tjerët. Kur të ulemi në për tavolina, të rëgëjmë të historitë bukra, të rëgëjmë të njarjet bukra, që neve të nxisim njëri tjetrin për mirë, e jo të rëgëjmë shembuj të këqij, e jo të rëgëjmë gabimet, e jo të rëgëjmë gjërat e meta, e jo të rëgëjmë problemet, e jo të rëgëjmë edhe ta pasqyrojmë situatën sikur vetëm keq ka me këtë dynjë, nuk ka asnjëherë mirë. Kush thot, profeti alejhi salatu vesselam, thot, kush thot që njerëzit u prishën të gjithë, ose thot ai i prishi ato, ose ky është më i prishuri të gjithë atyre. Kështu që ka mirësi. Mirësia është midis njerëzve, nuk humbet asnjëherë. Lum për ata të cilët bëhen njerëz të mirë dhe shembull të hajrit, e mirë për ata të cilët janë shembull të këqij. O Zoti ynë, ty të lutemi, na fal në, fali prindit tan, fali të afërmit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. O Zoti ynë, ty të lutemi me madhrinë tënde, ti që dëgjon edhe shikon, ti që dëgjon lutjet tona dhe shikon gjendjen tonë, ti që di më së miri atë që kemi në zemra dhe në krahërorë, atë që e fshehim dhe atë që e shfaqim. O Allah, ty të lutemi, largo midis nesh dhe midis gabimit, siç ke lagu lindjen nga perëndimi. O Zoti ynë, ty të lutemi, lulzoje zemrën tonë krahërorit ton me fjalën tënde ashtu siç lulzon pranvera. O Zoti ynë, ty të lutemi, ndrite o Allah mendjen ton, shpirtin ton me fjalën tënde, siç ndrit dielli agimit. O Zot, ty të lutemi o Allah, hallet edhe problemet që kemi na i zgjidh. Na ndihmo Allah që neve gjithmonë pozicionohemi ke drejta dhe e vërteta. Na ndihmo Allah që neve kemi fuqik të të lejmë të keqen e ta ka përcemate. Në ndimo Allah se ne imi dobut panimin të ata, asi gjo nuk mund bëjmë, vetëm se me suportin të ndhynor neve mund dalim faqe bardh nga kjo sprov që jemi në këtë jetë, e faqe bardh ditën që do të pyetem e do të mërmin logari për parateje. Inna Allah e je'muru bil adli wal ihsani wa itai dhin kurba wa jenhani il fahsha i wal munkeri wal baghi, ja idhu kum la allekum të dhekkerun wa akimi salat. Zot ju shpër La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.